Стефан. Зарам по-добре напротив Стефан. Aktori i njohur Florian Bina i ka treguar për Tibo News se largimi nga Portokallia nuk është fundi i karrierës për të. I ftuar për një bisedë të hapur në qendrën sociale Tek Bunkeri në Tiranë, Bina i rrëfeu për jetimet e kaluara 18 vitet e fundit si aktor i humorit, ka interpretuar shpesh edhe kryeministrin Edi Rama. Jo çdo gjë shkon te vaj, ndonjëherë edhe vajet nuk i shkon në vaj, edhe ka ardhur, si thua, gradualisht, gradualisht, derisa u arrit të mbush kupa dhe mendova që ky ishte momenti i duhur që ishte i zëri brendshëm që të thotë çao. Ky është momenti duhet të lëvizësh. Ai tha se televizioni shqiptar ka ndryshuar shumë ndër vite dhe aktualisht po anon më tepër te ana komerciale. Duke u shprehur falënderues ndaj të gjitha tyre me të cilët ka bashkëpunuar, Bina i tha se tashmë për të nisë një rrugëtim i ri. Ai do të merret me projekte vetjake artistike. Do të advokoj për të drejtat e autorit dhe nuk do të heqë dorë nga angazhimi publik si aktivist mjedisor apo edhe protestues kundër padrejtësive. Nëse njerëzit e pëlqejnë Edi Ramën në Portokalli, e pëlqejnë se unë them atë që duhet thënë dhe atë që Edi nuk e tregon asnjëherë. Ndërsa për Shef Kolën pa diskutim që e duan sepse ai është ai njeriu që thot gjithmonë vërtetën dhe e vuan për kësaj, po prapë nuk heq dorë. Pra është i drejtë në maksimum. Pikërisht angazhimi si qytetar në çështjet me interes publik ka tërhequr vëmendjen e opinionit, i cili shet te Binaj, artistin ideal, që kontributin shoqëror nuk e shpreh vetëm në skenë. Për Tibo News, aktori i njohur tha se i ndjen të gjitha protestat në të cilat merr pjesë, por që ajo për shpalljen e Vjosës Park Kombëtar mbetet më e përzemërta për të. Flori thotë se ka një marrëdhënie të rëndësishme me të vërtetën, për të cilën thekson se nuk duhet bërë kurse si kompromis. Ka simptoma të Covidit Luani? Jo, ka simptoma të vaksinës, ka i përlesh! Pra ata që janë lidhur ngushtë me personazhet e krijuara nga Flori, mos u shqetësoni. Aktori thotë se do t'i shohim sërish. Këto janë personazhe që unë kam krijuar dhe unë kam kudo i kam si asin në mëngë. Mjafton vetëm ti nxjerr. Kështu që për momentin nuk kam ende një vend të sakt ku do nxjerr, por që e kjo ndarje me portokallin nuk ishte ndarje e publikut me personazhet dhe me mua, ishte thjesht ndarje e imja me portokallin. Ndër të tjera, ju keni thënë që do merreni me një mision tjetër atë të drejtës autorit. A ka kjo lidhje me diçka personale në tuaj, a u frymzuat nga diçka që ju kishte ndodhur ju që më pas menduat merreshit me të? Pa diskutim, kjo ka qenë një nga arsyet, kam saktësuar edhe tek postimi që një nga arsyet është edhe mos respektimi drejtës autorit për shumë artistë në shumë televizionë, sidomos televizionet e mëdha. Flori nuk e ka ende të qartë se ku dhe kur do të jetë koha më e afërt që publiku të mund ta ndjekë sërish, por deri atëherë ai thotë se do të jetë në rrjetet sociale nga ku edhe do të njoftojë për çdo të re, dhe takime të tjera si ky tek Bunkeri.